Alketa Vejsiu është nga moderatorët më me eksperiencë në ekranet shqiptare, ajo së fundmi është në moderimin e show të kërcimit Dance Albania. Gjatë këtij sezoni, moderatorja është akuzuar disa herë nga shikuesit për mënyrën si i trajton në skenë konkurrentët, të cilët janë figura të njohura publike. Gjatë puntatës së mbrëmshme që përkoi me natën e 6-të Dance Albania, teksa në skenë ndodhej Anita Haradinaj, Alketa po mundohej ta drejtonte nga kamera. Moderatorja e shfrytëzoi këtë moment për ta shpjeguar këtë zakon të saj siç e konsideron ajo. Alketa ndër të tjera u shpreh se shikuesit çuditen me këtë veprim të saj, por ajo ka hallin se mos vera bërtet në prapa skenë se nuk po rin drejt. Se kam gjithmonë panikun se mos Vera Grabocka bërtet atje në autobus dhe thot vetëm hundën, po ju shikojmë. Edhe mua më është bërë refleks nga që kam 22 vjet që punoj me Verën. Në mes të programit, në seriozitet, i marri rrotulloi njerëzit u shpreh Alketa. Kujtojmë se mbrëmjen e djeshme garës së kërcimit ju shtuan edhe dy konkurrentë të rinj, Melisa Leshi dhe Visjan Nukcenaj. Ndërsa në fund të garës në sfidë me Meridianin nga gara u largua Andi Lila.